Gjatë. A kemi pasë zhvillime dhe tek jeta e yjeve vendore gjatë këtij vikendi? Ai patjetër na gjithë kemi zhvillime të jeta e yjeve vendore. Ata edhe në foton në Instagram e qitë, shohim na që ka diçka treçat dhe jemi për me pa çka po ndodhet dhe çka po ngjan me ta. Mirë, por me kon po e nisim me Bardhin dhe Sarën, me Big Brother. Po nisim një herë me Big Brother, me Bardhin dhe Sarën, fal. A kemi tre nga ta? Atëherë siç dihet çifti ish Big Brother, People Benja 3, kanë dalur publikisht kur kanë folur për jetën e tyre private, duke thënë se Bardhi ka pasur një rënje ekonomike, kjo për shkak se ka pasur një ndërprerje të kontratës me menaxherin e tij. Dhe me gjithë këto probleme, më duket Sarës nuk i kanë bërë shumë përshtypje, sepse është aluduar në publik që është me Bardhin për shkak të famës, për shkak të lekëve. Por ja që doli e kundërta. Lidhja e Sarës dhe Bardhit, qysh prej Big Brother ka qenë pikpyetje për audiencën, a ka me vazhdua, qysh ka me rrjedh krejt kjo lidhje, për çka ata janë bashkë, po që po rezultojnë që Bardhi ka pas rënje ekonomike dhe ata po vazhdojnë me qenë dy njerëz që jetojnë bashkë edhe dy njerëz që janë në pritjes e një fëmije mbi të gjitha. Kështu që dashuria e tyre na ka dalë vërtet. Të pak të ndiri në këtë moment sa një flasim. Dhe Bardhi ka raportuar që në një farë mënyre i ka bërë shumë presion dështë a gjatë gjithë shtazënis dhe Sarës, mirë po i kanë kaluar këto probleme. Faktikisht kjo periuda e Bardhit në lidhje me menaxherin e vet, në lidhje me Sarën, ka fillu qysh prej Big Brother, kur Bardhi dul para se me dalë, me vota dulë prej shtëpisë të Big Brother VIP Albania 3. U përfol presione që ka bo dhe menagjere, dhe po, u përfol shumë që nënës, menagjere u konë arsia që u dalë prej Big Brother, po si përfundim, nuk e ka pranu Bardhi që ka qenë menagjere, ta shpeshojim në një perspektiv pak ma ndryshe, që përshojim rjedhin e nxarjeve pak ma ndryshe, mujna me dalë pikërisht në fillimet e Big Brother, ku mujna me thunë se ndoshta kjo u konë arsia. Sepse unë edhe e kuptoj pak a shumë menagjerin e Bardhit, sepse unë vetë kam qenë modele dhe në momentin që jam futur në një agjensi në Milano, pyetja e parë që më kam bërë ka qenë a jeti në lidhje. Sepse në momentin që ti je në lidhje, ti nuk do t'jesh i përkushtuar 100% ndaj muzikës në këtë rast, ndaj karierës. Edhe Bardhi është në një moshë shumë vogël për të pasur një lidhje serioze, edhe më besoj që menaxheri i tij ka dashur thjesht që Bardhi t'i kushtohet një herë karrierës, 100%. Po, unë mendoj që kjo pjesa e dashurisë nuk është mundet me u menaxhu as prej menaxherit, as prej dikujt tjetër. Po, sigurisht, në momentin që ti do, vendos me bë karrierë. Nuk mund t'i mbash të dyja. Por Bardhi mund t'ja dalë, çfarë mund të themi? Mund t'ja dalë, besoj, unë kemi shumë raste të artistave shqiptuar që janë në të njëjtën kohë në kulm të karrierës tyre dhe në të njëjtën kohë në një lidhje gojja serioze. Edhe shumë janë dimon besa. Janë dimon shumë, kemi pas shumë raste. Unë e një rast që muj me përmend është edhe lidhja e Alban Skendera edhe Mirjam Canit. Vazhdojnë me qëndru bashkë me njëa e tjetërën edhe vazhdojnë që dështa është e lezeqme pak se kito lidhja që e kanë edhe dedikime që i bojnë me njëa e tjetërën vazhdojnë me i shty për para si artist. Ma ndë e patëm lidhje në Kjarës me Luizin, ata po ashtu që... Unë e mendoj pak që është edhe ajo mënyra që artisti e zgjidhë lifestyle-in e ti me zhvillu. Është pak e pa mundur t'i mbash të dyja. Albani është pa menager, me sa di dhe ka më pak koncerte se sa Ledri, Noizi, që janë në Maja. Ka diçka tjetë në fokus të ti dhe bërë muzikë ndryshe, si do që tjetë në shtanë nuk mund tjetë në Maja, po besom kur është një koncert i Albanit ose i Noizi, shkojtë e Albanit dhe shumë. Jo, njajtë edhe unë. Këndojnë një zëri kuang të Albanit, këmë qenë dhe vetë dëshmitare. Që në ata nëse dojnë mundet me realizu që ta, me që në të njëtë nko partner të mjë dhe në të njëtë nko Bardhi u dash me bë publike këtë gjë, kur a i vetë sa e ka nënshkru kontratën, dhe më duket pak e pa kuptim të gjithë kjo histori me dalë dhe me u qajtë në publik që s'kemi pas. Pa tjetër që kjo puna e të folurit në audiencë, në që ka shmirë masin që prej Bardhi të prej Sarës, e ka një farë loj pjari në vete kështu. Do në me shti për para këtë epokën e rritë. Dhe agendat e ti të një të reja. Por edhe një qift tjetër, të pak të në këtë konë një vjeqare, po dëshmojnë që të bashkuar i adalin, ma dje ata janë martuar dhe mbrë Mardi dhe Iliriana.
Po, Adri edhe Liriana, edhe një heri po duke martuar, kështu me fustan të martë, kemi pas rastin me i pa në Big Brother, e i pa me dhe pramë në përjetën socialet pakten, që fotet e Nori Kukës që na ka maj të update me ata se shka shtu ndodhë në dasmën e tyne. Mu për veti më ka pëlqy te për shumë që shudoki Liriana pramë. Ka si sel majën për këtis, për këtë pjesë. Por që vëmendjen kryesore, si gjithmonë për sërje, ka marrë Luizi. Luizi ka bërë atmosfera, po jo? Dhe më shumë njerëz, më shumë kam bërë foto me Luizin, se sa me Çiptin, po më duket. Unë mendoj që këta njerëz që gjendën në përdasma, që shto të VIP-ve dhe ka shumë njerëz, shumë fëtyra publike aty, e shfrytëzojnë shumë rasti në i gjiru edhe me i marrë sa do vidose, po të shkurtat njerëzve që jënë aty, që pse jo me marrë sa ma shumë klikime dhe me jau të regu audiencës që ka shtu ndodhë. Po i kemi pa edhe që kene edhe shumë pëthuaj se krejt banor të Big Brother VIP që kanë qenë bashkë me Adrin edhe Ilirianën, edhe një diçka që amu i me cikë është Adri edhe Ilirianën asë janë kursy me i thire dhe me ata cilët kanë pas probleme në Big Brother. I kishën thirë Mirdonin e Ardin, ata kishën qenë atë. Kështu që ka qenë i dasëm që i ka bashku këta yjet edhe ata që ndoshta nuk kanë qenë shumë mirë në Big Brother, i kishë i pashtu valzu në dasëm në Adrit edhe Ilirianës. Janë kënoa që kjo është e rëndësishme, nuk janë më në Big Brother, nuk po luftonin për një qmim, por tjeshtë për me kalu momentet e bukra së bashku. Falem deri shumë për këto, ta shëtëm me të shkurta që i stalët sot. Mirë, miqdashur, shkoa tani për parashikimin e motit. Moti mundësohet nga My Shawarma dhe To You Tasty Food. Do të kuptoni tani në këto momente ju qeni duke dalu nga shtëpit se qëfar moti ju pret gjatë ditës sot me në vend. Sot në qytetet e Kosovës do të kemi moto këtilët dhe me rezë djeli. Minimale në mëngjesin e hershëm e kam bajtur Mitrovica dhe Ferizaj me 9 gradë Celsius, ndërsa maksimale në gjatë ditës do të mbaj qyteti i Pejës, i Gjakovës dhe i Prizrenit me 21 gradë Celsius. Linda, të falem deri shumë. E dhe t'i gondja. Kemi pak marketing që ndronë në tutje me ne, pas pak ju pratë dhe një intervjist tjetër. Moti mundësohet nga My Shawarma dhe To You Tasty Food. Kur për shërbime keni zgjedhë